televizionit Duka Gjini, po ju them përshëndetje nga një ambient pak më ndryshe se që një mësu ndështa me na po, sepse dhe mësafirin e kom shumë të veçantë dhe shumë special, i cili ka arë nga Shqipëria, edhe që është Sheki Huseini, edhe që po besoj që si ta përmend emrin e dini se kush është edhe se çka bën Sheki. Faleminderit shumë për kohën edhe për intervistën Sheki, po du me të pyet fillimisht se si jemi shëndet edhe se si po kalon kohët fundet. Falënderit fillimisht për ftesën, ndjeva shumë i respektuar që më ftove dhe që ke një përkujdesje të veçantë për të shtuar vlerë në shoqëri. Unë ndihem shumë mirë dhe nuk e praktikoj atë që ju e praktikoni këtu në Kosovë, a u lodha, u mërzite. Unë nuk lodhem dhe nuk mërzitem. Kështu që po vazhdoj të kënaqem me jetën dhe them një fjali shumë të bukur që më pëlqen shumë mua, taksirat më u kënaq me jetën. Mirë po ndihem dhe kaloj shumë bukur këtu në Kosovë, Shqipëri. Përndryshe unë jetoj në Zvicër, jam shtetas i Zvicrës, edhe tani kohët e fundit pjesën më të madhe të jetës e kam kaluar në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, pra në shqiptarit tona dhe po ndihem me të vërtet shumë mirë këtu dhe po shijoj një energji shumë të bukur, një energji mikpritëse, dashamirëse dhe po ashtu në kontekstin tjetër një energji krijuese, kreative, njerëzit kanë vullnet të bëjnë gjëra të reja këtu, por ka dhe diçka tjetër, pjesa e madhe njerëzve janë të stresuar, të friksuar, kanë frikë, Covid-i e ka bërë të veten, të më thonë, kemi një miks të gjërave këtu, kështu që është një brum nga i cili mund të gatuen shumë gjëra. Po të menjitë me fjallën që e theni kosovare që e kemi au lodha, au mërzite, po pse e kemi? Unë besoj se rënjët e kësaj thënje ose kësaj mantre kanë kaluar shumë thellë në subkonsciencën tonë, në ndërdijen tonë, edhe njerëzit fare nuk e mendojnë këtë. Dhe madje edhe ju duket e pavlefshme, e pafuqishme, thjesht rutinore, pjesë e një komunikimi të standardizuar. Mirë po, nga ana tjetër, kjo ka një impakt negativ në qenjen tonë, sepse nëse diçka e përsërisëm në mënyrë të vazhdueshme, ajo fillon të fuqizohet, krijon madje edhe modele të reja neuronale në trupin tonë, dhe trupi fillon të ndihet i lodhët, sa më tepër që ta përsërisëm këtë, aq më shumë e ndryshojmë energjinë në brendin tonë. Ne mund ta ndryshojmë këtë me, në thonjë, të polit tjetër, për shembull, a je mirë, shëndosh, a kënaqesh, a je i lumtur? Jo, a je i lodhur, a lodhesh, a je i lumtur? Po sot nëse pije dikent, a je i lumtur, a ndihesh mirë, a gëzohesh, a je i gëzuar? Pse, po çfarë i gëzuar? Pse, çfarë ka ndodhur? Do të thonë, ju duket anormale kjo aspekti pozitiv, ndërsa ti thuash, a u lodha, a u mërzite, ne ndjejmë si respekt. Unë dal pak tek fillimet e tua të meditimit në qëndrimin tënë 33 ditor në shtetin e Indis. Si ka njës krejt kjo me nga tregu, cila ka qenë piknisja ose qëlimit që ka shty me bo këtë gjë? Shiko, Adon, nuk ka një fillim të cilin unë mund të veqoja si një datë e caktuar ose një ngjarje në jetën time dhe të them nga kjo datë ose nga kjo ngjarje unë fillova të merrem me shpirtërorën, me spiritualitetin. Më tepër do thoja që është e lindur, sepse nuk ka një kohë të caktuar ku unë kam filluar të bëj këtë. Që nga fëmiria kam qeni prirur për disa gjëra që dukeshin anormale të këtë qerët, që madje dhe më trajtonin si diçka që nuk ka të boj me diçka të shëndosh, ki fëmi mund të jetë edhe i qmendur ose gjërat të këtila, sepse pjeqet e mija ishin në ndryshe. Qasja ime ndaj natyrës, ndaj temave fetare, po ashtu ndaj jetës, ndaj vetes, ndaj të padukshmes, ndaj dashuris, ndaj zotit, kanë qenë ndryshe. Më thonë, baza, fundamenti, apo rënjët kanë qenë prezente që nga filimi. Mandaj, me që filova dikur të merem edhe me artet marsiale, meditimi është
pjesë e arteve marciale, do më thane vetënjohjes e përqëndrimit të energjisë në vende, momente të caktuara, kjo filloi edhe më të e për të fuqizohet. Dhe besoj se me, në përmjet arteve marciale, u krijua edhe ajo vetë dhja se çfarë vlere ka meditimi për qenjen njerëzore? Pas komenteve të mira, komenteve frymëzuese dhe komenteve falënderuese që i shohim çdo ditë në rrjetet e tua sociale, po ashtu edhe në intervistat e tua me këshillat edhe me gjanat që i thu për njerëzit, nuk mungojnë as komentet negative dhe as paragjykimet. Qysh i ke përballë në fillim krejt këto, sepse tash po besoj që nuk është edhe ndikohesh ndoshta fort prej tyne, po fillimet e tua ndoshta futja e mendësisë së meditimit apo futja e meditimit në tregun shqiptar, sa ka qenë paragjykuese, sa ka qenë sfiduese për ty? Shiko, sfiduese nuk ka qenë, jam shumë i lumtur se ka shumë pak komente negative, por diçka që ka qenë eksplicite në fillimet e mia, në veçanti pasi u ktheva nga India, ata që më njihnin, më thonin, oh, ka dalë prej feje ki. U largu ki prej feje, ka shku t'ju besoj lopve, drujve, maleve, ku ta di unë e çfarë. Në fakt, unë u bona më fetar, edhe më fetar, e kuptova esencën e hinorës, e preka hinorën, sepse hinorja nuk mësohet në përmjet mendjes, ti duhet të ndjesh, dhe fal meditimit e kuptova se Zoti nuk është dikundi ku ne duhet të kërkojmë, po Zotin e bartim në brendi dhe Zotin nuk shikon nga jashtë, po ai shikon nga brenda. Dhe përgjigja ime ishte se, jo, shiko, unë e para, për mua duket paradoksal koncepti dhe hinë feje. Si të hinsh në fe, nuk ka ajo një shtëpis ti të futesh në fe. Ajo kryohet vetë vetiju, ajo është një ndjesi që kultivohet nga brenda. Pas këtyne eksperiencave të ndryshme që i ke përjetu, i ke shkruar edhe tri libra. Më na tregu pak a shumë nga ka ardhë inspirimi për me i bu këto libra, sepse librat e tu janë shumë të veçantë, sepse mund të themi ndoshta që je nga të vetmit që ke bo libra të lloj të till në gjuhën shqipe, sepse kemi përkthime të ndryshme, por janë autoktone shqipe nga ana e jote. Shiko, Don, inspirimi bazik ka qenë ajo kur unë kuptova se këtë që kam bërë unë, këtë që unë bëj, atë që unë kam eksploruar në vete, kam zbuluar se çfarë potenciali maramendës kemi ne në brendin ton, edhe se ekzistojnë metoda, pra ekziston meditimi për të lidhur me burimin e brendshëm, mund edhe të tjerët ta mësojnë, mund edhe të tjerët të udhëzohen, sepse ne jemi në esencë të gjithë të njëjtë, vim nga i njëjti burim. Ky është inspirimi i parë që unë të bëj diçka bardhezi, të shkruar, që njerëzit duke i lexuar librat e mi, të kuptojnë se kanë thesare të panumërta, kanë ardhur këtu jo bosh, po me një dhuratë maramendëse. Post librave të kemi pa pjesë edhe të filmave, ke qenë pjesë e filmit të Ermal Mamaqit, si ke se prietem, si ndjesi për ty të marrë shpirës normalisht si mjeshtëri meditimit në një film. Sepse e kumpa që krejt ata që e kanë shiku filmin, ata që e kanë pa, dhe më thënë, filmin, e kanë pritë shumë mirë para që tjenë të ndë në këtë film, pjesë e këti filmin. Shiko, roli im në film është një dhurat nga Ermal Mamaqi. është një dhurat me që me Ermalin kam një lidhje të ngushtë shpirtërore. Edhe roli rezultoi shumë mirë, unë ndjeva shumë mirë atër. Nuk kam aktruar ndo njëherë më parë, mirë po duku i referuar asaj që më thonin aktorët me përvoj shumë vjeqare, edhe Elvana, sepse roli im është me Elvana Gjatën. Doli që kisha edhe një lloj prirje edhe për aktrim, kështu që roli im doli shumë i mirë dhe unë jam ndjej shumë këndshëm gjatë gjithë asaj punës. Unë kam diku 5 minuta në film, po 5 minuta ne xhiruam një ditë, kështu që kjo është diçka shumë interesante që e mësova se sa punë duhet, sa mjeshtri duhet për të bërë një film të bukur. Faleminderit shumë për krejt këto fjalë dhe për intervistën. Ke ndjerë edhe shumë kënaqësi për mua me të pas në një intervistë. Faleminderit edhe juve. Ju uroj suksese në vazhdim dhe faleminderit që ekziston do. Faleminderit. Respekt.
Atëherë, mirë se më të dashur për të mësuar më shumë rreth meditimit apo edhe rreth trajnimeve të cilat vetëse i përmendi mjeshtri i madh i meditimit Sheki Hyseini, mund të futeni në rrjetet e tij sociale edhe të informoheni më shumë, edhe pse ju më shku edhe me përjetu edhe ju vetë këtë trajnim. Ndërkaq, për materialet të tjera të shumta, intervista të ndryshme, ndiqni në rrjetet tona sociale në RTV Edukagjini. Mirëmbëjtje.